Në afërsi të kinemas verore në qendër të Korçës, në këtë ndërtesë dominuese me stil eklektik, jeton familja Polena. Historia e jashtëzakonshme e familjes Polena është shkruar nga mjek të shquar që jetuan e punuan që nga gjysma e dytë e shekullit të 19 dhe vazhdon akoma sot, prej 4 brezash apo 140 vitesh. Ndërta është pioneri i mjekësisë moderne shqiptare, doktor Sotir Polena. Nuk ka njeri në Korçë sot që mos të ketë dëgjuar për historinë e tij. Për më shumë se 80 vjet, kjo ndërtesë dikur klinika e parë shqiptare rrethoi nga pacientë që udhëtonin nga çdo cep i Shqipërisë për të mjekuar apo operuar nga dora e doktor Sotirit. Emri mjeku të dashur korçar ishte kthyer për shqiptarët në simbol shpresë, shërimi dhe lehtësimi dhimbjeve. Sot në këtë banesë jetojnë pasardhësit e doktor Sotir Polenës. Aty na pret mjeku Adhon Polena, biri i tij, sot në pension. 75 vjeçari e ka të vështirë të na rrëfej gjithë historinë e krenaris, por edhe të dhimbjes së dinastisë familjare. Shumë e vështirë që në një intervistë të vetme të përshkruash një rrugë kaq të gjatë. Është një rrugë 120 vjeçare që vazhdon akoma. Rëfimin e nis nga gjyfsheti Konstantin Polena, mjek i shquar të cilit ju dha e drejta nga perandoria Osmane ta ushtronte profesionin në çdo cep të saj. Ai zgjodhi të ishte kirurgu i parë obstetër në Korçë në spitalin e hapur nga amerikanët në vitin 1916. Jeta e doktor Konstantinit ishte mbushur me tragjedi të paimagjinueshme familjare. Nga 8 fëmijë vetëm 2 jetuar, Nikoja dhe Sotiri. Dhimbja e vuri për fund kur edhe Nikoja 30 vjeçar, edhe ai mjek pasi u kthye nga Shtetet e Bashkuara, u mbyt me të fejuarën 19 vjeçare Julian në liçenin e Ohrit. Fëmia i vetëm që gëzonte ishte Sotiri. Ju dha e drejta e ushtrimit profesionit në të gjithë emperatorinë turke. Kthehet në Korçë, ku ishte martuar me Maria Angeliu, lindën 8 fëmijë, patë shumë fatë keqi familjar. Dy vajza i kanë mbrejt, i ka vdekur brenda ditës, një djalë tjetër i ka vdekur moshën 17 vjetë, një tjetër e kanë elmuar Turqit, kur ai ishte kthyer nga Amerika, ku vazhdon të studimet Universitetin e Harvardit, humbi një vajzë tjetër, 19 vit, edhe vdekja e fundit, ajo që e tronditi më tepër nga të gjitha, ishte vdekja aksidentale e djalë tjetër Niko Polena. Janë mbytur 9 vetë. Adhon Polena shkëputet nga tragjedit që kanë ndjekur gjyshen e tij dhe flet për studimet brillante të babait Sotirit në Gjermani. I diplomuar me nderimet më të larta dhe me mentor shkencëtar të lauruar më pas me çmimin Nobel, ai spikati me talentin e tij në fushën e kirurgjisë dhe obstetrisë. Doktor Sotir Polena mbarove gjimnazin grek në Korçë. Vitin e fundit e ka bërë në Folorinë në vitin 1922, prej andaj shkon në Athinë, studion për 2 semestra dhe pasaj ike në Gjermani, në München, në Universiteti Ludwiko Maximilian, në fakulteti i mjekësi. Dhe vitit 1927-1928 mbron tezën për doktoraturë, duke punuar në poliklinikat e Münchenit, në spitalin kirurgjikal të Münchenit, që u dhiqeshin atë kohë nga krye kirurgu Ferdinand Sauerbruch. Ka marrë çmimin Nobel, qenë shkencëtarët të mirë fillt, pedagogët, merr doktoraturën në vitin 1928 me predikatin cum laude, me laudërime, një diplomë e tillë në atë kohë ishte një diplomë që të hapë të dyert në të gjithë botën. Kalon në Stuttgart, emërohet si asistent i brendshëm në spitalin kirurgjikal të
të Ludwigsburgut. Në këtë moment, thehet në Korçë. Por thonë se Balta është më e ëmbël se Mjalta, ndaj mjeku 28 vjeçar papritur, vendos të kthehet në vend lindje për t'i shërbyer popullit të tij. Eminencat e mjekësisë europiane kishin vendosur emrin e tij në manualet e mjekësisë për realizimin e operacioneve të vështira, të pamundura për kohën. Sotir Polena ishte mbuluar në atë kohë nga ofertat e punës për të punuar madje edhe në klinikat mjekësore të Rockefellerve të pasur në Amerikën e Largët. Doktor Grosse, kishe shefi kirurgjisë në Stuttgart, i ka propozuar që të qëndroj mjek kirurg duke parë talentin e këti. Profesor Doktor Ekeri, kishe dhe udhëheqësi temës, i ka propozuar që të punonin së bashku në Augsburg, po kështu edhe në Ludwigsburg. Po kështu ka qenë edhe një mjek grek, a i propozon të shkonin në Amerikë, në klinikat e Rockefellerit, dhe të apë një klinikë private. Asnjë nuk pranoi. Pati oferta, për shembull, nga Greqia, që të punon të si mjek në Athinë. Nuk pranoi. A i ishte i lidhur me Korçë, kthehet në Korçë. I biri Adhoni thot me siguri se natyra e babait të tij nuk ishte për një jetë tipike akademike. Ai e donte jetën në emër të jetës. Me kthimin në Korçë, mjeku i ri filloi të shkruante historinë e tij si ndër pionerët e mjekësisë moderne shqiptare. Po më zyrë të pretekse, ande këti, vetim që më shëlliste. Që, se ati do të bënte një jetë akademike, a ju e desha jetën në përgjithësi. Desh lungët, desh macet, desh kente, desh që të themunën, qartë nuk deshe. Ishte njeri apasionuar për shukje. Gjera që një jetë akademike nuk mund të tja. Vazhove punën këtu. Si që erdi këtu, duheshe të paraqitë të dokumentat që të fitonte atë të drejtën e ushtrimit profesionit, se nuk ishin shumë, se barove atje, meri një diplomë edhe filloj, joja, nuk të linë të njeri është. Duheshe të ekzaminoheshin tërë dokumentacionet dhe pastaj të jepeshe e drejta e ushtrimit profesion. Ka punuar si mjek privat fillimisht, 2-3 vjetë. U shëtërit e treshit filloj si operator në spitalin e shtetit të Korçës. Pas tërmetit shkatrimtar të vitit 1931, doktor Sotiri punoj me mishe shpirt dhe ndërtoj klinikën e parë në vend. I biri me detaje të regon sa moderne ishte ajo për kohën. Për para se sa të fillonte në spitalin e shtetit, a ju ndërtovi klinikën, e kompletovi, është shpia e parë, ose ndër të parat, kja që bërë me konstruksion betonërme. Projekti deja ishe e ti. Kjo klinikë përbëheshe nga grafioje, ose studioje, ose biblioteka, pasë cilës vinte dhomë e vizitëve, basa daj vinte rëngeni, ishe laboratori rëngenit, pasa ishte dhomë e sterilizimit me autoklav, ku se lisoheshe një tesha, pasa ishte salë operacionit, bas salës operacionit ishe dhomë postoperatore, ku operoheshin njërësit këtu edhe kalonin dhomën postoperatore. Pasta ishin dhe dy dhomë shtrimi të cëmurën me nga 4 shtretë. Gjithë klinika përbëheshe nga 10 shtretë. Tashi, atje përpara salës ishe edhe farmacia. Në faqe madhe muri, 3 metra gjysë me lartë, me 3 metra gjerë, ku mbaheshen gjitha dokumentet, këto medikamentet. Portinerje, që rinë të portije, se kërë pasu regullon për me, jo se të shi, kishe ligje, po jo vetëm që kishe ligje, po nuk të linë të një ri që mos në zbatoj një ligje. Ishin dhomat poshë, ku banonin, edhe këto dhomat këtu. Ajo, kjo edhe kjo janë ndërtuar fillimisht. Klinika ishe ndërtuar për qëmbari. Zdo dhomë e pajisur me zile, telefon dhe, ja, si që të jetë. Zile, telefon dhe prizë.
ashtu ishin të tëra. Shto pasit, në kjo sa kështë e vënë, i binte zilës dhe dilte numuri në koridor. Kishe dhe laborator klinik, që bëshin analizat e urinës, analizat e gjakut e tira, tira. Ishi e kompletuar më së miri për kohën. E para klinikë në Shqipëri e kësaj natyre që po të mërë. Doktora Dhoni tregon se baba i tij gjatë luftës së dytë botërore Sotiri ka shpëtuar shumë partizan nga pushkatimi i sigurt. Madje, ai ka dëgjuar të thuaj se Sotiri ka shpëtuar edhe Korçën nga shkatrimi nazistëve. Kur nuk bëri dallim mes të sëmurëve, nuk ishte rëndësi nëse pacienti ishte një partizan, një ballist apo nazist. Sotir Polena kishte bërë betimin e Hipokratit, dhe te ky betim politika nuk hynte fare. Ai ka sakrifikuar edhe jetën e tij për të shpëtuar të tjerët. Por si e ka sakrifikuar? Shumë për këta partizanët, për këta grupet gruerine, për këta që bënin gjyrotirat këtu në Korçë për të çliruar Shqipëria. I mërën të pushkatonin. Dilë të kë garant, jo thëshë, nuk kanë asë një faj. Bëjmë garantun, edhe ata shpëtonin nga pushkatim. Besohet se ka shpëtuar Korçën nga shkatrimi. Do të dihtin, i porositi tërë këta komunistët, këta të tërë, se kanë, se bërgjë, se i vunë flagën Korçë, se që vunë flagën Borovës. Duhesh e të kryen të detyren si mikë. Pasaj që keni, ta që vriteni, ta që bëheni, unë do dhe shëroj njërë. Qov partizanë, qov gjermanë, qov të këshu, qov të këshu, ka kaluar super edhe me balistët. Pa janë shqiptarë, pa janë greke, pa janë komunistë, pa janë nazistë, pa janë atë, nuk bënd të dole. Nuk shikon të poli, a ju shikon të njeriu, a ju ndimon të njeriu. Ishte betimi Hipokratit. Mjeku me duar të rufeshme ishte epiteti që e shoqëroi gjatë gjithë jetës doktor Polenan. Nuk tha kurrë lodha. Ishte gjithmonë në çdo orë të ditës dhe natës në shërbim të pacientëve. Madje portieri i spitalit shpesh mendonte se doktori flinte i veshur dhe me kravat. Ishte i gatshëm në çdo çast dhe rast. Nuk tha kurrë lodha. Ishte ditë, ishte natë, ishte me gjumë, ishte pa gjumë, ishte kur. Ndodhe rasti, ishte atje. Nuk fshieshe si këta të sotmit. Që kur është rasti rënd, shtë, i qenë më janë. Që mos më bajnë, jo. A ve mbante përgjeshini që në fillim e gjerë në fund. Për këtë gazishmëri, për ai fitovi respektin e popullit. Ka qenë një portier i spitalit. Jorgje, portier i plak i spitalit, çuditesh edhe thëshë, doktori fle veshur thëshë. Për 23 vjet është punoi si drejtori i spitalit të Korçës, njëkohësisht ishte kirurgu numër 1 i saj. I biri thot se babai ka kryer gjatë gjithë karrierës 40.000 ndërhyrje. Emri i tij shumë shpejt nisi të përhapej në të gjitha anët e vendit. Sotir Polena arriti të realizonte operacione gati të pamundura për kohën, ndoshta po kaq të vështira edhe në kohën e sotme. Talenti i Sotir Polenas spikati në neurologji në qepjen e venave, tek ortopedia i deri tek ndërhyrjet e guximshme maksilofaciale dhe ginekologjike. Doktor Polena arriti gjithçka jo vetëm se ishte një perfeksionist, por edhe se kishte një zemër të madhe. Ky ishte djalë guximtar, djalë optimist, djalë entuziast, inteligjenca, një kulturë e thellë dhe e gjithanshme. Dy e bashkëngjitur kjo me një teknikë të përsosur kirurgjikale, por ajo që kam te përënsi brenda një shpirti të madhë dhe uman. E ka aplikuar kirurgjinë dhe mjekësinë, sidomos të në Korçë, në të gjitha degët dhe në ndegët e saj. Është konsideruar si pioner i parë i kirurgjisë moderne në
Shqipëri. Ka kryer operacione edhe në kohën e sotme, nuk bëhet. Po të mbedhës të tëra, arinë aty rreth 20,000. E ka aplikuar kirurgjinë në të gjitha specialitetet dhe në specialitetet e zërë. Duk e filluar që nga të orinë, që s'kishe mjeko të jetë, që nga okulistika, ftizioterapinë, plastika, frenik ekserejze, ekstrapleru e tira, tira që bëheshi për tuberkulozi. I bëndë të ky në atë spital, në atë salë kirurgjie. Kirurgjinë abdominale, po në të gjitha llojet e organeve, ortopedinë, urologjinë. Për të të gjithë ishin të barabart nga kopshtari deri tek burrat e shtetit. Enver Hoxha ishte një nga ata persona të cilit i thoshte gjithmonë atë që mendonte. E kishte njohur Hoxhën kur ishte mësues në liceun e Korçës, por një ditë marsi në vitin 1957, diktatori e vizitoi personalisht në këtë dhomë dhe i kërkoi diçka të pazakontë. Enver e njinte këtë. Kisha arritur ta njinte, kë nuk lëshon të pe, nuk u servilotëshe. Por në këdhom, ja këtu ku jemi ne, ka erdhur për vizit Enver Hoxha, me Liri Belishovën dhe me Maqo Çomo. Midis të dyve, e zhvilluar kjo bisedë, është shumë bisedë interesante. I thotë Enveri, pse nuk bëhesh komunist? Do të themë, kanë kaluar 13 vjetë. Kje qëlirguar vendi, po se kjo që të në këta. Ja thështë me diplomacimë, si kur si din të Enverit. Po se kjo që të në këta, se këta duham të të krejnë bishqin, dhe kjo që të mu, se unë do të them të vërtet. Populli po buën, dhe nuk po bëhen ato gjera që diskutonim neve atere kur ishim të rinë. Pra ndaju për këta syrë, nuk mund të bëhem komunistës. Enveri, një përgjigje shumë të zgjurë, në gjotë, po ti e mjekë dhe, ndërsa unë politikanë, e për këtë këtë drejtë dhe, se mjekësia ka për të tyre që të shëroj njërës, kurse politika detyron edhe të vrasësh, nuk e mërë të për këtë bërë e më veri. Se e dinte, kisha rirë e kisha njohë, komunistë nuk do të bëshë e morëvesh, po unë duha tha, që të bësh deputetë. Edhe babaj ka qenë në sufejim të sigurimit shtetit. Sa provokacione i kërmërë, qërë të të mundë. Për irtë politikës që të zbutëshe ajo diktatura staliniste, duheshe edhe dollën mjaftë deputete nga inteligenca. Me dështyre ishte edhe babaj. 4 vjetë, një legislaturë dhe i, 58-62. Pa kush e di se kjo banesë nuk ka qenë vetëm klinika më e famshme e Shqipërisë, por pas vdekjes së tij, edhe një shesh xhirimi kinostudios. Një fakt tjetër interesant është se doktor Sotir Polena është mishëruar në personazhin e doktorit në filmin I Teti në Bronz. Një nga personazhet kryesore është babai. Është ai doktor Kristo Borova. Zoti doktor. Po. Urdhëroni. Futeni brenda. Puna juaj po bëhet e vështirë, doktor. Gjithnjë ka qenë e vështirë. Sot më e vështirë se kur. Në periudhën e luftës, e kupton, mbushë këtu klinika tërë partizanës. Edhe duesh e ti fshinin edhe këtu edhe në spital. Edhe i vinë, këtu i vinë të në alqipë, bëj. Këtë mos një eshën e që mos bërë, i kalon të pasel. Këtu ka qenë edhe fatë babën im duke se ka qenë në vitetin brëndës. Personajin kryesor. U shtrua edhe ju, kishte i kem të thyra, pragosa, nuk e disa qëra, dhe u mjekua këtu. Është e vërtetë kjo, është një gjarë e vërtetë, për janë gjeruar me aftë filme, nuk e mbejme. Po, unë personalisht, janë në prapë këtu, në këta ambjet, i kam pyshur terun, i kam eqër me, që kam sakrifikuar për kinostudion. U përmiq shumë me mua ata. Gjatë kohës që Sotir Polena punonte me bisturi, preu një moment dorën e tij. Ajo prerje, së cilës nuk i dha rëndësinë e dur, ju shndrua në plag, i dhën gjithnjë pas pacientëve të vet, e harroi veten, ndërsa ditët kalonin. Vetëm 2 vjet më vonë ajo nisi drejt Spitalit Universitar të Vjenës,
për të kuruar plagën e bisturis. Mjekët austriak u kujdesen për të, bën të pamundurën, por kirurgu shqiptar nuk mundi të mbijetonte. Mjeku që kishte shpëtuar jetën e mira shqiptarve, nuk mund të shpëtonte dot jetën e tij. Sotir Polena ndroi jetën në Spitalin Universitar të Vienës më 3 korrik të vitit 1967, pa mbushur 65 vjeç. Kirurgu me duart e rrufeshme ja trashëgoi profesionin fisnik tre fëmijëve të tij më pas, mbesave dhe nipërve. Me sa duket, familja e doktor Polenës nuk do të rreshti kurse nxjerri doktor brez pas brezi, gjithmonë në shërbim të njerëzve. La pas 6 fëmijë, 3 nga cilët u përbjek. La pas 10 nipër e mbesa, 3 nga cilët u bërë mjek. Në familjen time ka qenë e pandër për linja e mjekve, gjyshi, gjaxhaj, babaj, unë dhe vajza ime. Bluza e bardhë që mban mjeku, e shumë e lehtë. Shumë e lehtë, e vekë, shumë e nuk të rëndonë ajo, por shumë e vështirë për të merituar. Dhe ajo është e bardhë. Ashtu si shdo të keqë shpirtin edhe ajo, Pajisjet mjekësore që përdorte doktor Sotiri i biri 75 vjeçar i ruan ende si sytë e ballit. Me krenari shpjegon funksionet që kanë pasur dikur. Kjo përshën goja kur përshën të asfiksi. Kjo është maske narkose, e smart kjo e. Tiro lingu, këmë zërë gjurë një është. Dëshira e tij është që të krijojë një muze të vogël të Mirfield, por mundësitë nuk janë ende. Unë kam bërë përpjekje që e kam kthyer në monument të kulturës të klasit dytë, po me të vetmen arsye që mos prishesh. Të paktën të ruhesh aty. Ky ishte doktor Polena, që nuk pati kohë të çlodhej, por gjithë jetën e kaloi duke punuar për të mirën e njerëzve. Letra e cila ju gjetë në xhaket, në kthimin e trupit të pajet nga Viena, citonte rreshtat e fundit të shkruara prej tij nga filozofi indian Tagore. Fjeta dhe ëndërrova që jeta është gëzim, u zgjova dhe pash që jeta është detyrë, veprova sipas kësaj dhe nxora si përfundim se detyra është gëzim. Çpati në dorë e bëri, pa kursim i derdhi energjitë e tij për Korçën dhe për Mira pacient. Funerali i tij ishte madhështor para pallatit të kulturës. Korça e përlotur mori pjesë në atë ceremoni të përmotshme. Mbi arkmortin e tij ishin vendosur 4 urdhrat e punës, diplomat, medaljet dhe dekoratat që rezatonin tek sytë mallëngjyer të mira bashkëqytetarëve. Korça mburej me të, ai krenoi për Korçën. Vall, a nuk ishte ky fillimi i rrugës së drejt pavdekësisë për mjekun human Sotir Polena? A mund të harrohet ai?